Takojmë në studio të dashur miq, këtë radhë do diskutojmë në fakt për një tematikë sa të veçantë po edhe shumë të bukur. I referohem një nga destinacioneve turistike më mahnitse që ka vendi ynë. Njihet për 7 liçenet e saj, për panoramën përballore, por jo vetëm, edhe për shumë karakteristika të tjera natyrore dhe kulturore të cilët do të ndalemi për të diskutuar me të ftuarin që kam në studio. Ai është me origjinë nga ky vend dhe besoj emri i të cilit në fakt si vend ju ka ardhur të gjithëve në mendje, bëhet fjalë për Lurën, ndërkohë që i ftuari është aktivist Visti Tahir Batali. Mirëmëngjes dhe mirë se erdha. E sigurt me origjinë nga Lura? Po, e sigurt. Okej. Kemi gjithë përbashkët sepse edhe un jam nga Veriu, kështu që mund të njihemi dhe mund të quhemi patriotë në fakt në këtë drejtim. Megjithatë, flasim pak për lidhjen tënde me këtë vend. Nuk e di sa kohë ke qëndruar aty, prej sa vitesh je reaguar mandej. Që i vogël mi rrit me atë frymën, domethënë me gjyshe që na tregonte për Lurën edhe kemi qenë domethënë gjatë gjithë kohës. Lura e bukur, Lura me 7 liçene, pas edhe në gjeografi që kemi hasë të pjesën që ishte mali, do më thonë vargmali i dy që ishte mbi nivelin 2120 metra kurora e Lurës edhe. Pas taj gjatë gjithë kohës aktivizmi që kemi pasë, do më thonë vajtje të ardhje në Lurë, shkoja shpeshi i vogël, do më thonë babi, do i kemi Lurë edhe më një që i pari, vlajnë edhe motë, nuk e leja që të vini për Lurë edhe vija unë automatikisht që do vi unë për Lurë edhe, do më thonë... Ke jetuar që, vite për jo, nuk kam jetuar, nuk kam jetuar atje, po do më thonë, është më shumë se një lidhje se sa të jetosh atje, se ato që jetojnë atje janë urzi se do në vinë Tiranë, kurse ne që jemi këtu, do të shkojmë pa tjetër. Shkojmë Lurë me pa tjetër. Po, duke si kur është një loj dashurie e cila ju është dënë edhe nga prinderit për po, të pa tjetër, normal, se prinderit normalisht do në sugjerë për vendinjen dhe tyre, sepse është vendinja babit tim, gjyshit edhe tjerë. Dhe moment që shkon Lurë, gjeni një diçka, do të thonë, unë gjej vetë vetëm, sa shkojnë Lurë, gjej vetë vetëm, normalisht jemi mësuar këtu në Tiranë me jetën e Tiranës, me klavën, me gjitha, por moment që shkojnë Lurë, unë jam... Qëfar përqenë më të për nga Lura? Them drejtën, mu... Qëfar dhe vetoja? Pjesa e natyres është jashtëzakonisht shumë breslon, se do të thonë, për liçene që janë akullnajore dhe ke zambak mbi 2121 metra mbi nivelin e drejtë, zambakte që hapen kur bie dielli dhe mbyllen. Pastaj edhe mirëpritja, bujaria, traditat, kultura është, do të thonë, po shkosh atje gjë gjitha për veç detit. Kemi det. Kemi dhe disa foto shumë të bukura që ti na ke sjell, janë foto të cilët ti ke realizuar gjatë udhimeve të ndryshme që ke realizuar. Tu jam profesor Kriston me një fest që kemi pas nesër, kemi një fest tradicionale. Këtu jam të lisheni luleve, këto janë ato zambakët. Ka 7 liçene. 7 liçene. E di historinë se cili prej tyre? Pak a shumë ka Sicilia nga një veçori, është liçeni zi që supozohet që janë mbytë sa dele dhe pastaj është shumë liçeni zi, kemi liçeni në rasave që është, ky është liçeni rasave që gjithë liçeni është me rasa poshë dhe duken gjithë, dhe me thonë nga lartë rasat liçeni madhe dhe karakteristikë vazhdojnë liçeni hotit, pra, i koqekut. Pra, liçeni zi, liçeni rasave, liçeni luleve? I hotit, i kalabës, edhe kemi dhe dy liçene të tjera që janë pak më të vogla, po janë më në cep atje. Ky është liçeni zi. Ndërkohë regjia më ndihmoni me fiksimin e fotove që për gjatë kohës që ne diskutojmë, atëherë mund edhe të ilustrojmë pikërisht me imazhet përkatëse. Këtu thuhet është liçeni rasave. Liçeni rasave, po kemi qenë me një grup turistësh, unë shkoj gjatë gjithë kohës, domethënë verë, se dimrit nuk kam qenë edhe dimrit. Bora ishte 1 metër dhe liçeni i madh është supozohet nga i madhi është më i madhi atje, edhe ka qenë akull totalisht. Edhe ne gjunim gur, po akull në sythyt edhe hypshim sipër të ecë aty, po ishte 10 orë, edhe ishte shumë borë edhe ishte shumë bukur. Po të thoshi pastaj edhe verë. Ka përshtypjen që është destinacioni i parë që rekomandon çdo miku kur të pyet ku do shkojmë të fundjavë. Unë kam shkuar me gjatë gjithë kohës, domethënë sidomos për festën, ne kemi një festë tradicionale. Cila është? Është Shëmri, Shëmëria Lurës, po Shëmëri është tamam, edhe është dila 3 e gushtit, edhe aty bojnë, dhe përthonë, është, e kam sile një video, nuk e disa, aty bojnë bi 2-3 veta, se cili bojnë atë fërligun e vetë aty, edhe kemi dhe një grup asambli artistik Lurë, edhe që gjitha aty, dhe përthonë, na këndojnë e këshu, edhe ne festojmë është fest super tradicional. E dila 3 e gushtit, që këtë nuk e di besoj data 21-22 gusht është këtë vit, që që ju ftojmë që të vim. Pa tjetër që të vim. Liçeni luleve, po prap. Duket edhe nga imazhet në parë. Ato zambakët hapen kur bjen dielli dhe ndark mbyllen, është
perl. Është diçka shumë shumë. Por përveçse bukurive natyrore, në fakt lura njihet edhe për bukuritë të tjera, qofshin ato kulturore, kulturore, për gatimet, për shumë të shishme dhe veçanta që ka. Them drejtën kur ne ku shkojmë lur, pavarësisht se edhe kukse ka si traditë flin, por të të bëjmë një flinë nga lura është të leshtojnë aty. Pastaj edhe petulla bën ca petulla shumë, por shumë shishme, ti bësh me ti hash me çik kosë se me pak sheqer sipër është perl. Një mëngjes ideal. Një mëngjes ideal. Edhe pastaj lëreni për pak më vonë, por nga pasdita se është disi më i rëndë si ushqim. Hani edhe direkt hiking për, domethënë, për me ngjit liçenën. Ti ke marrë energjitë nevojshme. Po, nga zona, nga lura, nga qendra e Lurës deri te liçenca është pak 1 orë gjys 2 orë në këmbë, kështu që për ato që duan të bëjnë hiking është, domethënë, gjëra fantastike. Po, kemi edhe 2-3 pika kryesore përveç liçenave, kemi gjalicat e Lurës, është një nuk e di, është një perlë. Unë aty nuk kam shku, them drejt se kam frikë. Përse? Po, është një rrugë këmbësore. Po. Që është e kalueshme, e aksesueshme, se kam bërë video e kështu, por unë nuk kam frikë që të kaloj aty, se shumë e bukur. Sepse është thepisja kështu më poshtë, domethënë ka edhe litar normalisht që kalon aty. Turistët e tjerë tentojnë? Po, kanë shkuar, kanë shkuar, nga ata që kanë shkuar dhe kanë është shumë shumë bukur. Pastaj kemi edhe pjesën momentin që hypim ne kur orë, po të kemi ca dylbi kështu të bukur fare, që janë tamam me standarde, mund shohim detin Adriatik. Kemi fushat lan lura quhet aty, është një ka ndodhur një betejë aty, po është një pamje shumë shumë e bukur, është rrethuar me malja dhe është një fushë vetëm lëndina aty, domethënë po të bësh camping edhe kështu është shumë shumë bukur. Mjedisi ideal. Pastaj nga liçenet buron një lum, i cili quhet Malla, edhe kalon domethënë përfshim mbi 7 fshatet e Lurës. Po është shumë, shumë, shumë i bukur, sepse është në gjonë ato zhurma, ku zgjohesh mëngjes, bësh kampingu dhe zgjohesh mëngjes, ja kjo, zgjohesh mëngjes edhe dëgjohesh këto zhurma të ty në shperë. Këtu jam me një grup shokësh edhe shoqësh që kemi qenë. Më thuaj pak, çfarë komentesh bëjnë teksa vizitorë në Lurën? Momenti që nisemi nga Tirana për Lurë, unë ju thoja këty në hajde se edhe 5 minuta arritëm, 5 minuta arritëm, se është diçka shumë, shumë. Do pak kohë që të arrish, edhe rruga, unë e kam vizituar vite më parë dhe ka qenë një terren i vështirë. Shumë i vështirë, atje mundet të vetëm forestrale që mos ta dëmtosh dhe makinën, sot po investohet, realisht qeveria shqiptare ka marrë, domethënë e kanë nxjerrë tenderin, është kanë filluar punimet, është bërë 2-3 kilometrat e parë që janë hap, janë me stabiliment, me gjitha dhe është shumë, besoj se mrena 2 viteve, rruga do jetë me asfalt dhe pastaj do zhvillohet edhe më shumë bujtina. Se ankesa kryesore, qoftë turistëve vendas, edhe atyre tuajve mbetet rruga. Vetëm rruga, sepse po ti jesh po ti jet rruga, domethënë pas 2 viteve ne nga Tirana shkëm për orë gjys, zgjohemi në 7 mëngjesit, 8 e gjys jemi atje, bëjmë ato gjëra që kemi me bo atje, kënaqësi, nxjerrim edhe kalamajt ose domethënë po. Sa kohë duhet që ta vizitosh mirë Lurën? Mirë Lurën, një 5 ditor që ta bësh turin, të më thonë, tamam, shkosh një natë të liqenet. Dhe cilat do të ishin këto pikat kryesore, le themi, itinerare që duhet të ndjekin? Duhet me pa tjetër që... Për të shikuesi që vendos... Po, njësë shka Tirana, në rëshen marrë ato përgatitet me vete, që sepse atje... Forcat... Po, forcat edhe, moment që shko në Lurë, normalisht ajo është ajo super mirë pritja atyre aty, edhe pat njoft afrojnë ka turista gjerman, kroat, ka gjithë shtetet, edhe janë mirë presin. Në moment, pastaj, gjithësh për të liçenet e Lurës, aty du të vizitosh të shtatë, i pari me të fundit janë mbi 2 orë larkë, dhe me thonë, liçeni i rasave, po të shkosh nga Lura, liçeni rasave është i pari, dhe i fundit është liçeni luleve, edhe pastaj del pjesën e dibrës. Pastaj nga aty do të bësh parport do rish atë natë se je lot. Ka 4-5 orë rrugë, do shkosh pastaj në Gjalica ku thash unë ty që është gjoja ideale. Pastaj do dalësh atë ditë po, nesër më do shkosh në Lan Lur, do kthesh, do vizitosh dhe lumin, edhe normalisht që pyet këto. Kemi edhe gurin e Kuq, guri i Kuq është super. Po typisht në majën e gurit Kuq është shumë i thepisur edhe ka një pamje shumë bukur sepse ne kufizohemi me mirëditën dhe ajo është pika kufitare me mirë ditën, po të shohësh nga poshtë është shumë shumë e bukur si pamje. Kryesisht kush janë vizitorët kur i referohemi grup moshave që e preferojnë Lurën? E duan vetë rinjt? Edhe të rinjt e duan, edhe të rinjt sepse e gjejnë veten, do të thonë, nga
ndryshe nga fundjava që mund të shkojnë në përklabe, në përto, ka shumë të ri që shkojnë, domethënë me ture, ku do ikim lur, edhe është domethënë veni ideal, sepse mund bësh hiking, mund bësh camping, të rish me shoqërinë në Tluzhë, domethënë është gjëra ideale. Po jashton grupmoshat e tjera. Jo, jo, patjetër, patjetër. Ja tu ishin tre turist nga Malizi që ishin bëshin hiking edhe domethënë ishin mosha diku te 45-50 vjeç që nuk i përjashtohet. Ofrohet guid në momentin që shkon në lur? Jo. I referohem kryesisht situatës së turistëve tuaj. Jo, vetëm nëse shkon me shoqëri, tujt e din, i kanë, domethënë i din pikat turistike ku do ikën. Janë të qartë për sa i përket orientimit. Po, janë qartë, domethënë një turist që do vinë nga jashtë dhe shkojnë në lur, do thotë që e di mirë zonën ose do t'ia ke sugjeruar një mik, një shok që ka qenë më përpara se ka shpjeguar saktësisht ku duhet shkojë dhe ta vizitoj plotësisht atë, domethënë me detaje. E kuptova. Por, ka dhe veçoritë e tjera kulturore, për çfarë e njohim tjetër Lurën? Lurën e njohim për fen. Ne kemi një vëlla musliman, një vëlla katolik. Do të thonë, janë vëllezër një shtëpie që janë njëri musliman, njëri katolik. Dhe harmonia fetare është jashtëzakonisht e madhe. Unë isha për Pashkë tashi, edhe shkova te ca njerëz të mi që janë nga Lura dhe ju urova Pashkët, ndërkohë që unë isha me Ramazan dhe ju urova Pashkët, sepse është ajo harmonia fetare. Pastaj edhe për folklorin, muzikën, domethënë është një grup artistik që para viteve diku te vitet 80, domethënë që është ka marr pjesë edhe në festivalin e Gjirokastës, kemi ca talente, ne kemi Ari Vladin që ka këndu marshin UÇK-s edhe shumë këngë tjera që është nga Lura dhe nga Gandërhu, edhe përgjithësi këto. Shumë e qartë. Por tek të rinjt e Lurës përgjithsisht zgjedhin të qëndrojnë aty apo kemi këtë pjesën e emigrimit drejt Tiranës? Drejtën të rinjt e Lurës kanë emigruar. Momente aty janë vetëm familjarë dhe ndosha nga një djalë për shtëpi që i duhet për të bërë punët ose për... Kjo është një nga problematikat kryesore. Ndërsa të tjerë besoj kanë ikë, sepse s'ka alternativë pune edhe është shumë pak të ridorin atje se s'kanë qa bëjnë. Por për të vizituar është perë. Por mund të shikohet dhe si një mundësi, si një opcion nga të rinë që mund të rikthehen për të investuar. Patjetër, patjetër. Në fushën e turizmit ku të ardhurat janë të ndërtuara. Ne aktualisht janë kthyer disa shtëpia në Bujtina që kanë qenë kullat vjetra, domethënë kemi Bujtinën o Gjaku i Doçit, kemi edhe 2-3 bujtina tjerë, kemi edhe hotel Lurën, që është hotel me kushtet mira, dhe shtëpiat janë kthyer në bujtina, dhe është diçka shumë e bukur. Edhe besoj sa të bëhet rruga, dhe ne do shkon të investojmë, të bëjmë një bujtina atje. Se sigurisht që nuk do dalim kurrë me humbje, madje do të kemi edhe përfitime tjera, se do të shijojmë natyrën aty. Paktën e shijoj vetë aty merr atë ajrin e pastër edhe pa ndodhje. Koha ideale për ta vizituar? Pranvera. Pranvera. Qelin lullet, edhe këshu nëse pëlqen, dhe më thëmë, pranvera, edhe vjeshta është ko e bu, dhe më thëmë, fundi gusht, i fillimi shtatori që marrin këto prodhime, gjërat, edhe kemi dhe frutat që i kemi bio, për shemë, boronis, lullet, shtu dhe të liqenet, po të shkosh nga gusht, i kemi shumë mizë, dhe më thëmë, vetëm a kemë mundësi, më në bidhe dhe të marrë, dhe të ashë. Të ashë. Oke, një thirje, mesaj që mund Indieri Agjër Shvishta ka thonë, kush nuk shkef Lurën, s'ka pa Shqiprin. Shusha, ju ftoj që të vizitoni Lurën, që shifni dhe Shqiprin.